Përshëndetje, se do të vazhdojmë me InDesign. InDesign është një program i cili përdoret për të faqosur të dhënat. Sigurisht, si fillim pasi janë përpunuar fotot në Photoshop dhe logo në Illustrator, të gjitha këto të dhëna përmblidhen dhe strukturohen duke përdorur InDesignin. InDesign përdoret kryesisht për të krijuar flyers, broshura, revista, gazeta dhe libra. Bën të mundur pra strukturimi dhe faqosjen e të dhënave në faqen e punës. Sigurisht me një cilësi të lartë printimi. Për të hapur programin InDesign, klikoj tek ikona e programit. Ndërkohë presim që të hapet programi. Në këtë moment, për të krijuar një skedar në InDesign, do të klikojmë tek Create New. Dhe për të krijuar një skedar për printim, do të sjellim Print, formatin Print. Për të krijuar një skedar për të afishuar atë në rrjetet sociale në internet, do të zgjedhim formatin web. Për të krijuar një skedar për aplikacionet mobile, do të zgjedhim versionin mobile. Zgjedhim formatin print, zgjedhim sizing e fletës A4 dhe në këtë moment konvertojmë njësinë matse nga pikas në centimetra. Pasi konvertuam, drejtimin e faqes do ta lëmë në versionin portrait. Vendosim numrin e faqeve për këtë skedar të krijuar, 3 faqe pune. Numrin e kolonave, një faqe do të përmbajë një kolon, nuk do të vendosim më tepër se një kolon. Dhe marginat, janë hapësirat e faqes ku ne nuk mund të shkruajmë në to, do ta vendosim 1 cm. Pasi vendosim të gjitha parametrat për skedarin që duam të krijojmë në versionin print, klikoj create. Kemi në ndërfaqen e punës në InDesign, kemi në krahun majtas janë të shfaqur mjetet e punës në InDesign me të cilat ne punojmë në këtë program. Në pjesën e sipërme kemi menut me komandat e tyre dhe më pas vijnë komandat ndihmëse për çdo mjet pune që ne klikojmë. Pra në momentin që klikojmë në mjetin e tekstit afishohen mjetet komandat ndihmëse për tekstin. Në moment që klikoj në mjetin tjetër të punës më shfaqen komandat ndihmëse përsëri për mjetin tjetër të punës. Në krahun djathtas kemi paletet e punës me të cilat ne formatojmë dhe përpunojmë të dhënat në InDesign. Një karakteristikë e veçantë e InDesignit janë faqet master. Faqet master, në këto faqe ne nuk mund të shkruajmë të dhëna, por vetëm vendosim shablonin apo template-in për të gjitha faqet e tjera në këto dokument, se si do të jetë struktura për pjesën e header dhe për pjesën e footerit. Pra, në faqet master, ku janë vetëm dy faqe, njëra faqe shërben për faqet në krahun majtas dhe tjetra për faqet në krahun djathtas. Këto dy faqe, ne mund vendosim tekst grafik si në header dhe në pjesën e footer, pra mund vendosim dhe tekst numrin e faqes dhe grafik. Dhe në pjesën brenda përmbajtjes së faqes ne nuk mund të shkruajmë, sepse çfarë do lloji dhënë që vendoset këtu, afishohet automatikisht në të gjitha faqet e tjera. Do të fillojmë të krijojmë një model në faqet master për të gjitha faqet e tjera. Klikoj double click në faqen A master, jam në faqen majtas dhe zmadhoj faqen e punës me rrotullën dhe alët të shtypur. Jemi në pjesën e sipërme të faqes së punës, header. Për të shkruar tekst në InDesign, kemi mjetin e tekstit, krijojmë hapësirën ku duam të shkruajmë tekst në këtë pjesë. Dhe pasi krijuam hapësirën, fillojmë dhe shkruajmë. Me Ctrl A e selektoj tekstin dhe në këtë moment e zmadhoj tekstin dhe duke e ndryshuar llojin e shkrimit. I vendos një lloj shkrimi. Për ta vendosur tekstin në mes në qendër të fushës ku ndodhet, për shkak se ai ndodhet majtas dhe në pjesën e sipërme, mjafton të jem me mjetin e tekstit në pjesën e tekstit dhe klikoj Align Center, e vendos në qendër dhe për ta vendosur në pjesën e mesme të fushës së tekstit me Ctrl B aktivizojmë Text Frame Options, dritaren për të edituar kornizën e tekstit dhe të Align vendosim pozicionin Center dhe klikoj OK. Në këtë mënyrë pra i teksti vendoset në mes të fushës, selektoj tekstin për ta ngjyrosur tekstin, të Color i vendosim një ngjyrë tekstit, pjesës tjetër i vendosim
injure, blue socks. Për të kryuar një drejtës, në InDesign, marim mjetin Line Tool dhe në këtë moment, duke mbajtur të shtypur Shift-in, klikoj dhe e tërheqë poshtë duke kryuar një drejtës. Pasi e kryova drejtësën, ndryshoj mjetin e punës nga Line Tool në mjetin e lëvizjes. E zmadhoj dhe pak dhe qiroj tek kemi këtu stroke, rris pjesën e konturit dhe i vendos i ndryshoj llojin e konturit për të ndryshuar llojin e konturit zgjedhim versionin që duam të ndryshojmë gjithashtu rrisim më tepër gjyrsinë e vijës dhe e zhvendosim e zvoglojmë dhe pak fushën e tekstit dhe jemi në këtë pozicion për të mbushur backgroundin e tekstit me ngjyrë siç jemi aktiv me mjetin e selektimit klikojmë në fushën e tekstit duke klikuar double click na shfaqen dhe përzgjedhim një nga ngjyrat një ngjyrë të lehtë. Okay. Klikoj OK dhe në këtë moment gjyrosëm me ngjyrë backgroundin e tekstit. Gjithashtu i vendosim dhe një drejtës në pjesën e zmadhojmë dhe pak. Vendosim një drejtës në pjesën e poshtme të tekstit. Klikoj dhe me shiftin e shtypur e tërheq për të kryuar drejtësën ndryshoj llojin në solid në një vi të vetme. Mund të zvogloj dhe pak këtu me mjet hand tool duke klikuar hën nga tastiera aktivizoj mjet dhe këtu shkruajmë 2020 e selektojmë ctrl-a e vendosim në qendër dhe zmadhojmë tekstin duke ndryshuar llojin e shkrimit vendosim një lloj tjetër dhe me CTRL-B kalojmë, aktivizojmë Text Frame Options, kalojmë në qendër për të kaluar pjesën e header dhe në faqen djathas selektoj pjesën të gjithë me mjetin e selektimi duke e sfarritur dhe selektuar të gjithë elementet në këtë fush dhe me alëtet të shtypur krijoj një kopje të dytë dhe të tash vendos në krahun tjetër, mbyllim pak dritaren dhe shvendosim në faqen e punës këtu. Në këtë pozicion kalojmë në krahun tjetër duke e marrë me mjetin e shvendosjes dhe duke ndryshuar vendet gjithashtu dhe vitin 2020 me alet të shtypur kroj kopjen e dytë dhe e shvendos. Në këtë skedar në këtë mënyrë ne formatuam pjesën e header dhe do të kalojmë tek pjesa e footer në seksionin e fundit të fletës së punës. Me mjetin e tekstit përsëri krijojmë një hapësirë teksti për të vendosur numrin e faqes. Në këtë mënyrë vendos shkronjën A me CTRL A e selektoj, e zmadhoj dhe ndryshoj llojin e shkrimit dhe gjithashtu duke e pozicionuar në qendër me CTRL-P center kalojmë në qendër në mes të fletës. Në këtë moment për të ngjyrosur backgroundin e tekstit klikoj me mjetin e lëvizjes dhe i vendos një background tekstit një ngjyrë të zezë dhe me mjetin e tekstit selektoj tekstin dhe ngjyros në ngjyrë të bardhë. Pasi formatova tekstin dhe backgroundin e tekstit, me alët të shtypur krijoj kopjen e dytë në momentin që kursori shndërrohet me dy shigjeta, klikoj me të majtën e mouse-it dhe e tërheq duke e pozicionuar në pjesën tjetër të faqes së punës. Para vendosëm në faqet master afishohet automatikisht në të gjitha faqet e tjera. Header shohim gjithashtu dhe footer për çdo faqe dhe shkojmë tek master page në fletën majtas për të vendosur numrin e faqes selektoj shkronjën A tek type shkojmë në menun type insert special character klikoj tek markers
current page number. Klikoj këtu dhe automatikisht në faqet e skedarit është vendosur numri i faqes për faqen majtas. Faqa numër 2. Klikoj double click dhe ja ku ndodhem këtu në faqen numër 2. Nëse kalojm me hand tool në faqen 3 e kemi akoma shkronjën A. Shkojmë përsëri tek master page për të vendosur numrin e faqes për faqen e punës. Klikoj me mjetin e tekstit, selektoj tekstin dhe tek type, menuja type, insert special character, klikoj tek markers, current page number përsëri dhe në këtë moment klikoj në faqen numër 1. Shohim faqen numër 1. Shohim vendosjen e numrit të faqes për çdo faqe. Në këtë mënyrë ne përdorim faqet master duke përcaktuar header dhe footer për të shtuar faqe pune. Në momentin që duam të shtojmë një faqe tjetër në InDesign, duke klikuar tek ikona e pages, klikojmë këtu Insert Pages, shtojmë numër faqe për të zhvendosur faqet e punës, Move Pages për të duplikuar të dyja faqet, Duplicate Spread, pra të dyja anët e faqeve mund të duplikojmë, mund të fshim të dyja faqet apo mund të bëjmë printimin, apo mund të krijojmë një tjetër faqe master të re. Klikojmë tek Insert Pages dhe sa faqe duam të shtojmë. Duam të shtojmë 2 faqe, klikoj OK dhe automatikisht shtohen 2 faqe të tjera pune. Faqa numër 4 dhe faqa numër 5 për sëri automatikisht me header dhe footer të vendosur nga të dyja anët e faqes.